qyme mija kam 5 gjys, i kanë shku të dera, edhe e kanë ba fëtin sot nga kamet, nuk asë, unë kam limur dhe përqesin, ka ba gazin për nga do kërkosh mbrojtje nga policia? Po, mbrojtje nga policia, po dhe po, i kam thënë, du mbrojtje nga shteti, se unë mas të ri ma në Shqipëri, dhe shdu këmë asë të vitë në Brazilë. A ke flik tjetor shtë anë të shpi, po për akuzat që ka bërë për trafik fëmijës? Nuk janë vërteta, a keni trafikuar ju ndë një fëmi? Asi fëmi! Po për 10 të tjere që? Asi fëmi! Po pse bën këto akuzat? Me 10 dur, ata të shidojnë pasurin, dojnë të shpi. Ka akuzat që shtëpia është bërë me fëmi të shitur? Mirë, asi mënyrë. Unë kam patyre dale me këta. Familjare, kanë harë, kanë pia, di gjithë lagje. Po e keni ditur që ka patur marrëdhënie burri ju? Po, e dishe. E keni pranuar? Po, e kam pranuar, mase prish familjen time. Ngjarja është shumë e rëndë. E kam një koment mase... për këtë ngjarje. Si. Ngjarja është shumë e rëndë. Keni ju një koment për këtë ngjarje? Unë di se burrin e bani vrasjen. Unë e ke shtyva burrin. Unë kam jetu me ata, kam harë, kam bi. Edhe kam flet me ata. Kam shkuar për gatbes. Kimi ha, kimi kam shku në Greqi. Njo vllane, javë më solli perdet nga Franca. Më solli perdet. Po bashkimi dhe ndër ju, akuza shumë të rënda. Me dha perdet, do të ti marrë të nxjerë, perdet i mija të nxjerë, unë si mi ka sjell bashkimi dhe i pala kletë qunit, ati otë, kastre otit. I solli. Ja, si e marrë gjarat. Vesh këtë njarje? Mirë, si e marrë njarje? Ka marrë qunin e Zhanit, e marrë në telefon. Mirë, halo, thash, ku, se po vjetë dhe qunit, do i qodhe qunit imi qimi. Opinioni publik është shokuar nga ngjarja, ju çfarë mendoni? Se di fare. Mendoni që bashkërti juar mund të bënte një gjë të tillë? Asnjëherë në botë. Çfarë njeri ju ishte? Asnjëherë. Njëri më i mirë që kush po ta gjetë. Si ka qenë gjendja e fundit të bashkësorit? Kanë patur zënë ka me njëri tjetrin këtë fundit? Asnjëherë. Asnjëherë. Po gjendja psikologjike e ti? Unë. Et e aty? Aty, asnjëherë gjatë. Sa fëmijë keni? Unë 3, dy gosa i çun. Faleminderit. Ju ka marrë në mbrojtje policia? Nëse nuk do të merreni në mbrojtje, do të largoheni nga këtu? Do largohem se s'bam. Do largohem se jeta. Jeta pa mbyllim mrena, pa rrimë të pyetja. Pa mbyllim deri, jo, nuk do të panxhej. Kanë të çik djalë. Të lutem nuk do të panxhej. Okej. Të lutem. Dakor. Nuk do. Ju ka marrë në mbrojtje policia? Po si. Po si, kam gjithë. Nga policia erdhi. Ka ardhur policia, ju ka marrë në pyetje, ka akuzë të re për trafikim të fëmijës. Çfarë deklaruati në polici zonë? Po mbrojtjen time, këna marrë me të mi. Pa të kërcënime? Po. Kush janë, kush kërcënon? Të gjithë ata atje. Kush u kërcënua? Të gjithë. Sa veta ju kanë ndaluar në rrugë fëmijët? Sot mi kanë kalu, 3 veta mi kanë alu qunë me në. Njëni ata meshkuj? Gocën, 3 quna. Nuk i njëni ato persona? Jo, farë, ishë me maska, a që më rapesit kështë në gjezë. Vajza ku për shkonde? Jo, unë kalë dy fjallë, okay. Unë falinderit nga ju, burim e pari, aty dhe të majnë dhe një si duhet. Kamsh, falinderit. Buri e pari, me ta bajnë dhe një unë. Mu me vje keshë dhe fata dyja, si kam jetu, jash malë 30 vjetë malë. Nuk ishim i fjallë se e foli bashkimi që tha, ko e ditë e më fjallë gruja vetë, bashkimi ka qenë prezent me mu, ko ditë e ku shkoti për jashtë shtetit, nga ka dherë ditë. Okay. Faleminderit. Faleminderit. Mi shur dhe mecë shkota kapi. A shur dhe mecë goca ime. Ta dini se kam një shur dhe mecë. Mirupafshim, faleminderit ajo. Shëndet.